qi në raportet me Kosovën dhe a duhet të na friksoj kjo? Jo, absolutisht, domthonë, sigurisht që kemi lidhje historike, sepse që nga krimi i Kosovës si shtet, ajo ka pasur përkrahjen e Turqisë. Natyrisht, historia e shtetit Kosovës fillon që nga lëvizja për pavarësi, që nga kohë e liderit shpirtëror, kombëtar, Ibrahim Rugova, të cilin i pari president shteti që e ka pritur, ka qenë presidenti turk. Kjo nuk duhet të harrohet, të më thonë, kur të parin president shteti që e ka përgatit, dhe sa i pari minister i cili e ka takuar, minister jashtëm që e ka takuar Ibrahim Rugovën, ka qenë Alojz Mok, presidenti i parë, do më thonë një rang pak më lartë që e ka pritur, ka qenë presidenti turk i asaj kohe. Që kjo, to lidhje sigurisht që duhen të ushqehen dhe duhen janë lidhje të cilat kanë mundësuar qlirimin e Kosovës dhe funksionimin e Kosovës si shtet. E qartë, zoti Swaiu, Turqia është vendi NATO-s, por afirmiteti i presidentit Erdogan me Rusinë, a mund të ndikoj kjo në marrëdhënie Turqi-Kosovë? Jo, në përkundërzi, ne duhet të kuptojmë që dera për të u antarësuar në Kombet e Bashkuara, Kosova duhet të troket në dyrët e Moskës, edhe të Pekin, natyrisht. Sepse pa të paktën mos vënjen veto, nëse jo votën pro, por të paktën mos vënjen veto të Rusisë dhe të Kinës, Kosova nuk mund të antarësohet në Kombet e Bashkuara. Prandaj, ne duhet të jemi të kujdesshëm në retorikën, politikanët tonë, të cilët shpeshherë përdorin retorika anti-ruse, thuti ata përfaqësojnë Amerikën dhe jo Kosovën. Na sigurisht jemi krijes e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, këtë e din edhe rusët, edhe kinezët, edhe të gjithë, por na duhet dim të bëjmë politikë edhe me ta, edhe me rivalet e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Dhe duhet të lejmë derën hapur që nesër pas nesër Rusia, Kina të mos vëjnë veto për antarësim të Kosovës në Kombet e Bashkuara. Deri më tani, Kosova nuk mund tjetë antarë Kombet e Bashkuara, jo, pëse nuk është njohër nga mjaftushëm Kombet e Botës, por sepse aty qëndron vetoja e Rusis dhe e Kines. Prandaj, marrëdhëniet në mes Turqis dhe Rusis, ne duhet të shfrytëzojmë për të arritur të paktën për të mos pasur atë veton ruse, dhe besoj që në rast se këtë do të arrijë Kosova, atëherë sigurisht arrin synimin e saj strategjik për të qenë subjekt ndërkombëtar për të antarësuar në organizmin më të rëndësishëm ndërkombëtar që është Organizata e Kombeve të Bashkuara. E qartë.